Bonjour les élèves, aujourd'hui on va voir compréhension écrite, page 48 du cahier d'exercice. Ele danzanas sodot shohim je text, në faqen 48 fletore së punës. Atëherë, bëhet fjalë për le bagne du Saint-Laurent de Maroni. Bëhet fjalë për burgun e Saint-Laurent de Maroni dhe një dokumentar që po bëhet për këtë burg. Alors, Les Ombres, un film documentaire tourné à Saint-Laurent du Maroni. Hijet e burgut, një film dokumentar i gjiruar në Saint-Laurent du Maroni. Ce documentaire fait revivre les dernières années des bagnes de Guyane à travers l'histoire de 4 bagnards choisis dans la foule d'anonymes sacrifiés. Ky dokumentar të bën të përjetosh vitet e fundit të burgut të Guajanës përmes historisë së 4 të burgosurve të zgjedhur në turmën e anonimëve të sakrifikuar. Située entre la jungle et l'océan, la Guyane française a été pendant plus d'un siècle, de 1842 à 1853, un prison à ciel couvert pour près de 90 000 condamnés envoyés là-bas par la justice française. Seuls 10 000 d'entre eux y sont survécus. Parmi eux, Charles le Belge, René le Parisien, Jacek le Juif polonais et le Troncaq de l'Indochinois ont été à la fois victimes, survivants et témoins de l'horreur du bagne. Le film propose de savoir qui ils étaient avant leur arrivée à Saint-Laurent, ce qu'ils sont devenus pendant et après leurs années au bagne. E gjendur në mjet xhunglës dhe oqeanit, Guajana franceze ka qenë për më shumë se një shekull, nga 1842 në 1953, një burg në qiell të hapur për pothuajse 90 mijë të dënuar, të dërguar atje nga gjellësia franceze. Vetëm 10.000 nga ata kanë mundur të mbijetojnë. Ndërmjet tyre, Charles le Belge, René le Parisien, Jacek le Juif e Troncaq kanë qenë njëherë viktima, mbijetues dhe dëshmitar të tmerrit të burgut. Filmi na propozon të dim çfarë kanë qenë ata përpara mbërritjes së Saint-Laurent dhe çfarë u bën gjatë dhe pas viteve të burgut. Constitué essentiellement d'images d'archives, le documentaire de Patrick Barbery contient aussi des images filmées par son équipe à Saint-Laurent dans les décombres du bagne pour reconstituer la vie des personnages. I përbër kryesisht nga figura arkivesh, dokumentari i Patrick Barbery përmban gjithashtu filmime nga ekipi i tij në Saint-Laurent në rrënojat e burgut për të riformuar jetën e personazheve. Les documents écrits sont remarquables avec des dossiers officiels de l'administration pénitentiaire, mais aussi les témoignages du personnel et des moignards. 3 des 4 personnages du film ont d'ailleurs écrit leurs des mémoires, dont René Belbenois, qui est présenté comme étant le vrai papillon de l'histoire racontée par Henri Charrière. Dokumentet e shkruara janë të shquara me dosje zyrtare të administratës së burgut, por gjithashtu dëshmi të personelit dhe të burgosërve. 3 nga 4 personazhet e filmit kanë shkruar kujtimet e tyre, nga të cilët René Belbenois, që prezantohet si flutura e vërtet e historisë së treguar nga Henri Charrière. Ce documentaire, qui reconstitue la chronique des aventures des 4 prisonniers depuis les événements qui les ont conduits sur cette terre et de la grande punition jusqu'à leurs efforts, parfois rocambolesques, pour lui échapper, a été diffusé sur Arte en novembre 2006. Ky dokumentar që riformon kronikën e aventurave të 4 të burgosëve që prej ngjarjeve që i quan në këtë tokë të ndëshkimit të madh deri tek përpjekjet e fundit të tyre nga një herë të pabesueshme për të shfrytzuar, u transmetuan në kanalin Arte në nëntor të 2006. Vazhdoj me ushtrimet. Que représente ce document? Un film documentaire, l'histoire de 4 bagnards, un programme télévisé. Sans doute, ce document présente un film documentaire. Ok, retrouve dans le texte les mots pour dire
qui sont envoyés à la mort. Alors, qui sont envoyés à la mort, c'est des victimes qui sont jugés coupables. Ce sont des condamnés, de noir, qui ne sont pas morts, qui ont survécu. Gjejmë në tekst pra fjalët që fjalët për kufizimin e të cilëve janë këto. Qui ne sont pas morts, qui ont survécu, des survivants, qui assistent à un événement sans y participer, des témoins, des documents classés et stockés, archives, les ruines, les décombres, que l'on remarque remarquables, qui sont incroyables, extraordinaires. Alors, pour devoir, vous allez voir l'exercice 3A. Si detyrë do shihni ushtrimin 3A. Pra, shikoni me kujdes rreshtat, nga rreshti I parë deri në të 28 në 29-in dhe thoni çfarë përshkruajnë këto rreshta? Description des héros, përshkrimin e herojve, description du lieu, përshkrimin e vendit, apo description du documentaire, përshkrimin e documentarit. Treshi B, quels temps sont utilisés pour décrire le documentaire? Pour décrire le documentaire, on emploie le présent. Pour përshkruar dokumentarin, përdorim kohën e dashme. Pour parler de l'histoire racontée d'un documentaire, on utilise le passé composé. Për të folur për historinë e treguar në dokumentar, përdorim le passé composé. Vetëm një herë është përdorur koha e pakryer. Merci et au revoir.